Njërës katastrofë. A këtëm bugjeti aty se cili përësit diçka. Jo, në thash... A këmaj e se ju si bëjmë punët. Unë thash nëse zëvenës baba jarëshëm të shbohat, ata që se kam bërë provën, mi andalu dohomi, mësë me morë heç dohomi. Po mërë? Po. Po. Se s'po ka bugjet. Me ra bugjeti 20%, a diçka be 20% me tra? Ajo është katastrofë. Po këtë punët e bej, bata aty 50% direkt, ra, ding, edhe tani... Po. Po, pëse ku shë bëne punë të beba, ma se bëna onë e keq? Leoni keq është deshteve, bo, kri është deshteve, bo... Po, tani hina në Leoni, jo, hina tani mas nej. Po, edhe në dja e kombo Leoni. Në fillim e keq kuptova, as kam vërë, po, në dja e kombo Leoni. Tani me shkurë të dhe shkuta... Ote Leoni, kur të kri një jo krej që to, onë e bojt, a me që se kombo që tash maherët, e bojt një oqë aty edhe ke kujna kujqa. Jo, ti e refuzove, të thas se Po, kur të kryni jo krejt, kur të keni bo jo krejt gati, kur s'ka asë një njeri ma në shkaj të ty. Kur të konvenon ty, pare dhe mas nesër me bënë. Kur që është ti për gjurë? Kërja, jo. Ka dalë, kurt, dreto gojen, falë ma mi. Dreto kamerës. Po, po, falë ma mi. Ty për dreto una, ty. Ty, se s'pa të qasë, se s'pa s'ke fëtyr iq. Jo. Po, po, s'pa s'ke iq. Po, ta kena pa fëtyrën. Ty njerë, tani e ke tregu shumë mirë. Po s'po do këtë më ftyra, se s'pa s'ke iqë. Kur t'i konvenon boseve, shefitave, kur t'i konvenon këtinve, mas i qonë për gjumit, a unë që unë qova për gjumit, kesh në gjumë bëllë mirë, u qova, erda e kryta këtu, bose. Edhe unë erda pa në tretë luane. Pa, pa. Në vërtej. Që rrinë dhe në shtabë në savatë, s'kena fajnë. Arrinë asë rrinë. Qa të në letë bërë, punën dhëtë me kry. Gora obligime, kry e kry në krejtë. A ki kry të tonë? Po, mirë. Duesh edhe ti tonë me kry. Po, po, se vest klik aty, po dhe palip. A po lip vest klik me pi. Haloje të e zgata? Po, jem të e zgatë. Halo, Andi, vazhdo, hajtë, vazhdo. Jem të e pi kafe. Po, po. Njerës, po vleje. A ti kisha? Se mora o më amë tonë. Shala, shkanë mirë. Shkaj se dosh mirë apërish. Shala, do di mna që tash në qytetë se e meritujmë. A ma si provë t'javë se besu se kena të kryme kjo, mështaj. Kjo vartë ndoshta për këtë pjesë në medalja pos medalja. Se? A vë dosh për këtë? Kjo për qatë mirë. Ma bëj një, të dhe pëse kafen e kam pinë gjesën. Ti këshë mba bile veç një ditë, a dhe në qëto me ba? Po dhe veç një ditë është. Fëtëm një ditë pra... O, nuk o dejnë prajmë, o? Nuk o dejnë prajmë. Jo, dejnë prajmë. Djana ka thonë. Nuk pe kuptonë, 24 orë. O, orë, orë, ullarë. Jo, jo, nga këna full. 24 orë. 24 orë prej promë, nga këshëm, deri nga këshëm. As para në somit nuk bëhë, se nga po këna pas që një orë. Nga dhja këna hindë dhe në Tre herë, katër herë në ditë në bimë e folë gjisek. Po nuk është dhejmë prajmë se ka dhe vratë tjera, ka sa një tjera, nuk është dhejmë prajmë. Në asot e krymë këta. Ka me të greku, të ashtë dhejtë... është albiosë, dëshinja mund dhejtë. Albiosë, tani në tjertë, e te krya për fundën. E, po në e në mu greku, të albiosë, të bimë të katër herë. Tri herë? Jo, për fundën të Elmedina, ojetë, apo... Elmedinës edhe Ines, edhe ty ka pas me trave dy herë. Po për arsye se nuk i kanë bën, ty të pëtë vjen tash tri herë. Kri i bënë dy herë, unë e bëjtë tretën. Jo, me qyqa, unë kam qef. Rekin e refuzu me bo, unë e shkova ju veta, tha nuk pranoj me bo. Ta është ma se s'keni pranua, unë nuk mëj me pranua. Unë dhe tani, unë isha bërë atime në jetë, e bërina që se mërë, dhe tani isha prapunë. Do me thonë, po jo, unë me refuzu. Miro. Së më me refuzu, anë i më këty kur dush. Muj. Jam të vetë famë këtë du më bëhë, s'pëtë dhe në bëhë, banë në vetë. Në anketë e kena pas ka tri herë. Vishë bëni sobër, bëni durim.